Alketi Islami, sa kopa u parë, që nga, jo, për të parë i parë, po për në emisione, sa kopa që në emision, që nga Valbona. Valbona, po. Do më thënë, nga Valbona, 2010, në qershor 2010. Dhe jemi në Petre Vërë në bum 2020. atëre Rudin, sepse ishte emision një parë, që me të gjithë ato eksponentët e zonës për turizmin, dhe që nga i moment, ato nuk kanë shterur duke marrë njerëz. E di çfarë më Siç më thonë, ato. Po, mu këtë më thonë her pas here që mbas atij emisioni, nga ato magazinat ku fjetëm e hëngrëm ne, atje një lop, atje një viç, ata bën një super hotele në Valbon. Shikosh siç është tani, para një muaji isha me promovimin e parë të librit. Ati ishte një dyndje me turistë, po me gjitha po infrastruktura, po ato po fillojnë po bëjnë hotele. Të gjithë shtëpitë që janë këthy në Bujtina. Janë Bujtina dhe po punojnë me drurin, kjo më pëlqen. E mban mend kur ishim ne që s'kishte telefon, s'kishte rrugë, vetëm çaj pinim gjithë ditën. Ishte një pemë, qofte mamë dhe ne varnim celularët e pemë. Që të vinë në një val. Dhe gjithmonë Christmas edhe pse ishim verë, ajo pema bënte drita, pra mesazhi, jo funksiononte WhatsApp-i. Jo, vetëm në mesazh, jemi gjallë. Kjo është arsyeja që unë doja ta sillja Alketi Islamin të shqiptarët mrekullueshëm për të treguar që njerëzit që e tregojnë Shqipërinë bukur, njerëzit që e fotografojnë Shqipërinë dhe njerëzit që flasin për Shqipërinë, janë ata që e zhvillojnë Shqipërinë. Ne folëm në Valbon, kur ishte asgjë, për post të tjerave kishte një frikë të madhe. Valbona ishte sigur, po njerëzit kishin frikë. Ne bëm atë emision, ndryshuam jo thjesht jetën e një njeriu që donte të bënte hotel, edhe ishte i Zotit dhe e bëri dhe bravo qoftë, por jetën e gjizonës. Më pas ndryshoi jeta e gjizonës. Kështu ndryshon edhe Shqipëria, duke e treguar. Prandaj ti je një shqiptar i mrekullueshëm, se e ke treguar Shqipërinë nga lart, dhe sa më lart të shkosh, aq më e bukur duket. Pastaj këto banalitetet e jetës përditshme, nuk kemi ç'bëjmë. Janë pjesë. Normal, megjithatë, unë jam treguar gjithmonë i kujdesshëm. E kam se si çdo një, edhe ju po të ishim vendin tim, nuk është se do nxjerr fotografi një problem apo një dëm apo një pislik. Gjithmonë këto evitohen, kalojnë hyn në arkivën e thjesht për t'i parë, po jo për t'i ekspozuar. Sigurisht që i takoj atij grupit target që promovojmë vendin dhe normalisht që nga momenti i parë që kam shkrepur fotografinë e parë, edhe botimin e parë deri tani, jam munduar që të sinkronizoj veten time dhe të kem deadline për botimet që se janë futur kësaj fushe dhe nuk dua ta lë. Pra botimet për promovimin e Shqipërisë që ne sot jemi për herë parë këtu, ju erdhët këtu dhe shifët çfarë vendi mrekullueshëm. Po, unë doja vija, madje ec. E zgjodhëm këtë vend për treguar pak lartësi, pra për të improvizuar Alpet, pavarësisht se jemi në malsinë e Tiranës, këtë vend mrekullueshëm këtu, ku shihet mbrapa Petrela e Dajti etj. Pra, e gjitha kjo shërben, pra, jo vetëm nuk janë vetëm Alpet janë një nga pjesët mendoj pjesa më potenciale e Shqipërisë. Sepse është Alpet shqiptare nga ajri. Ky është ai që promovohet. Ky është libri i fundit, më i fundit. Në radhë. I 6 është? Duke llogaritur futur një volum të Azerbajxhanit dhe një volum të Kosovës. Wow, ky është, më fal. Ky është Shoshan? Është Valbona në Shoshan. Pra ai mëngjesi, unë jam habitur këtu sepse mëngjesi orës 6 në Valbona ishte e zgjuar.
Dhe ishte gjithë mjergull. Kjo është verë, besoj. Në verë, po. Kjo është në qershori I Valbonës. Çfarë mrekullie. Alpet, jemi munduar që t'i fusim në... Të gjitha stinat, besoj. Kjo është vjeshta. Vjeshta, po. Vjeshta në pjesën e... Tu jemi në Bajramsuri. Në Bajramsur. Ky libër, Alpet janë mbi 2000... Kush ky vend? Berish në liçenin e Fierzës. Liçeni I Fierzës. Pra liçeni I Fierzës ka këtë lloj ishush. Tani ka ndonjë çik Photoshop këtu apo kjo është Shqipëria? Fare. Është mos harrojmë që liçeni I Fierzës dhe I Komanit, po më tepër I Fierzës krijon këto lloj kontrastesh dhe largimesh ujë, sepse është liçen që nuk është se mbahet gjithmonë në ujë, ndërsa Komani është liçen që mbahet gjithmonë në ujë dhe me ujë, pra full. Ndërsa liçeni I Fierzës në periudhën më të thatë mund t'i gjesh edhe tokën, mund t'i gjesh edhe varrezat vjetra që dalin pa, edhe fshatra që janë përmbytur, siç doli dhe Kuksi vjetër, del dhe diçka tjetër në këtë liçen. Pra, unë jam munduar I kam gjetur dy momente atij liçeni, është liçeni dhe me ujë dhe pa ujë. Qa mrekullie. Tu jemi në? Është pjesa e Valbonës. Tu jemi gjitur atëre? Tu kemi qenë ne fusha gjës. Po, fusha gjës. Ma tani kjo është foto e vjetës, se këtu ka është bukuria e këtij libri, është hyrë në arkiv. Këtu është bërë rrugë tani, është bërë urë. Që kalim në fushën e gjës kur kemi qenë. Kur kemi qenë me Halketin, unë gjitëm, madje unë atëre njoha dhe rudinat, lëndinat në majtë të maleve. Hece, nuk ishte të mbaruar, o na qohe në ujvara, o s'ka, ishim një grup fantastik I topit, jemi akoma dhe kujtojmë të gjithë, këtu jemi në Shkëlzen. Kjo është... Mirë, si janë bërë këto foto? Si nga? I kam bërë... Disa I kam bërë me helikopter, kur kam qenë me fotoreporteri News 24-ës, në vitet 2000, kur ishte edhe kriza, kur ishin dëbora e madhe dhe çonim ndihma për fshatrat në nevojë. Dhe ti bëj edhe foto. Bëj edhe foto dhe bëj edhe filmimet për televizionin. Edhe filmime për Newsen. Për Newsin. E shikon Newsin. Ato vite nuk I harroj ato vite. Të jashtëzakonshme dhe heroizmin e pilotëve për të çuar qoftë ndihmat ushqimore, qoftë ndihmat medicinale në fshatrat ku kishin nevojë. Këto janë mëngjeset e malit Kolladës, është një nga zonat më të bukura të vendit. Sa e bukur e ke. Dhe pra pjesa Valbonës, hym tek pjesa në këtë libër jam munduar të fus pjesën lindore të Alpeve. Se Alpet janë 2200 km², llogaritë që është sipërfaqe e madhe dhe këto I kemi ndarë me lumin e Shalës. Pra, çfarë është I kemi në faqen e parë këtu? Çfarë është në Ja, I bërë edhe pulat kurioze. Ngellën, po vinë dhe pulat tani. Po vinë shparë. Gjithë pjesa lindore pra është e skanuar në këtë album. Që thot, në volumën e dytë do kemi pjesën perëndimore të lumit të Shalës, pra lumi që buron në theth dhe futet në liçenin e Komanit. Çfarë mrekullie ke bërë? E ti çfarë ndodh? Ja, unë po të shikoj. Këtu jemi në Bajramsuri. Po, patjetër që është epiqendra e zonës lindore të vendit. Ç'është kjo? Kjo është Jezersa, Shkëlzeni nga mbrapa. Shikoj e gjithë pjesa e ultësirës në luginën e Bajramsurit, Kruma, deri në Kukës, pra edhe pjesa Kosovës. Kam qenë në Krum. Është gjitha mjergullnaj e mëngjesit. Unë kam qenë, unë e dua veriun jashtëzakonisht. E dua dhe e pëlqej shumë. Dhe kjo që më ka bërë... Tu çajin kemi marrë nga lokali, I thamë që na japi me... Do na shpërbesh pak çaj mali. Të mbahet mend në çaj mali të zonës. Të zonës? Çaj lulja e famshme. Çaj mali të Valbonës, unë vetëm pija dhe vetëm qeshja. Dhe më thoshin çaj po pi ti? E morëm freskët. Apo çfarë po pi? Po kështu është. Çaj këtyre maleve, kështu janë fotografitë e këtyre maleve dhe ky është Halketi Islami që na I sjell afër dhe na I bën të vizitueshme. Se unë jam e sigurt që te ky vendi që ne kemi ardhur tani, do vinë shumë njerëz mbas se çovin emisionin. Këtu. Po. Këtu vinë pa diskutim që mbas kësaj do vinë akoma. Dhe këtë të bën tregimi gjës. Këtë të bën tregimi dhe pasioni që ti do e thuash. Se mbaj mend kur ke drejtuar atë emisionin atje, ke qenë gjithë pasion. Më shumë se ne të gjithë ishim. Nuk pushoja. Nuk pushoja. Ua sa buke. Po ai u ndoj shumë. U ndoj edhe e pati feedbackun. Kështu që edhe këtu ku jemi ne, namin do bëjmë. Namin do bëjmë.
Kjo është më tregon Shqipërinë tënde, se cili e tregon në mënyrën e vet. Kjo është mënyra që ka zgjedhur ta tregoj Alket Islami. Edhe unë sapo doli ky libër doja më njëherë ta takoja të dija detajet, po më përpara të provojm pak çajin. Çajin e Ai është i malit të Shqipërisë mesme dhe të jugut, më saktë. Po, tani si. Çaji jon klasik. Se unë nga Afrika e koronavirus marrë edhe termos me vete. Jemi bërë global. Po rik shumë me çajin e malit, nuk ka. Rudin, sa kohë ke pa që në Alpe, pjesën e... Kam. Që atër, jo? Jo, kam shkuar, po unë shkoj, sa e ndroj televizionin, bëj emision. Nuk ri do të shkuar. Po jo, më pëlqen ti tregoj në gjitha mënyra. Në Albon, në Theth? Në Theth nuk kam qenë. Në Theth më erdhi shumë keq atëherë. Në Theth do kesh fatin shkosh më kollaj sepse atje po rregullohet qafathores, ajo Kur? Gangrena. Kur? Po është duke u punuar nga Boga për në Theth. Po është një pas atje ajo qafathora që në Theth nuk shkova, kam qenë vetëm vetëm një herë. Ndimër bllokohet më ajo. Jo. E keti Thethin këtu? Po është Thethi, bile Thethi është me... Po kjo që shka marrë kjo është top, kjo është qatia e Alpeve. Qatia e Alpeve, maja e Jezercës. Dhe janë të gjithë majat e maleve, pra këtu shikon pjesën e Shqipërisë dhe pjesa e gjithë malit Zi, nga mbrapa. Pra, mbrapa kësaj maje është Plava Kucia, pjesa e diku këtu në Ren është Thethi, Papluka, maja këtu. Kështu që ka qenë e gjithë Shqipëria në Mjergull, në Kotë Keqe. E jashtëzakonshme. Dhe ky libër nuk besoj se i dedikohet vetëm turistet shqiptar që i mungon Shqipërisë. Në fakt është bërë vetëm në anglisht ky botim. Ky është vetëm në anglisht, i dedikohet. Pse? Atëherë, Ben Andoni është ai që më ka bërë tekst. Shiko, këtu thosh Arben Andoni dhe unë po mendoja kush është Arben Andoni. Po bini, po pse e zgjatë emrin? Dhe, ja kemi zgjatur neve, ndoshta. Jo, më po atë njoh si Benin. Ka një gjë shumë interesante këtu, sepse Beni është i mërzit me mua, sepse unë i kam gjymtuar gjithë tekstin. Se më pruri aq shumë tekst, sa që ne i binde që ta nxinim volumin kaq. Dhe ç'a bëm? Duke e futur vetëm në anglisht, menduam që pse dhe ata që janë atje në zonë, të fillojnë të... Se toponimet të janë shqip, si do që tjetë nuk mund t'i tjetërsojmë në gjuhë. Po të paktën të kuptojnë dhe të fillojnë të flasin më mirë duke folur, komunikuar me tuaj dhe vendorët atje mund ta kenë këtë gjë. Jo t'ja shko? Kish jemi po. Ç'ishte kjo? Është sinjali i Radio Tiranës për bashkëdhëtarët, mamën, sinjali në Radio Tiranës në përballë. Po nuk e ke dorë, se edhe ky sinjali i Radio Alketit, i Tele Alketit për bashkëdhëtarët. Është Tirana. Jo, unë po e mbyll se po vazhdojmë emisionin. Shiko ti mbyll, Pjesa e kisha shumë të bukur. Sot që po xhiroj, se ky jepet ditë tjetër, po ne sot që po xhirojmë, është dita e radios. Kjo është e papar. Ai zgjedh radion për bashkëdhëtarët. Me shtuket, kjo është pa vetëm. Kjo të ngren. Domethënë në çdo. Kjo po të biri në mëngjes. Bile së gjithëve ja u sugjeroj që ta kenë si sinjal zimi. Dhe nuk e keni iden si do jeni gati. Po, gati. Kjo është e jashtëzakonshme. Pra, me Benin, tham, në fund të librit, i vum një kod këtu që ti mund të vësh telefonin dhe të del webi Alps Fikal. Sa mirë. Alps Fikal është një domain që kemi marrë dhe do ta zhvillojmë vetëm informacion. Dhe keni direkt me këtë kodin që është normale për çdo libër tani. Të kesh mundësinë që të dish ku do akomodohesh, çfarë do bësh, do hyjnë gjithë guidat aty. Dhe mbi gjitha teksti i gjithi i Benit. Beni është një tjetër shqiptar i mrekullueshëm i këtij vendi. Çdo njeri që e do e tregon këtë vend, edhe e zhvillon njëkohësisht, edhe se mos kujtoni që shqiptarët e mrekullueshëm janë rritë në pemë, ja këtu janë me snesh. Ideja kush ishte slogani i librit. Edhe e gjetë. Eja në Alpet tona, eja në mit. Edhe shumë e rëndësishme kjo dhe shumë interesante, eja në mit. Këtë thoshin atëherë kur ishim në bjeshkët e nëmura, nuk janë të nëmura, janë të bekuara. Por të nëmura janë kur nuk vizitohen, të bekuara janë kur vizitohen, kur zhvillohen, kur bëhen ato që janë duke u bërë. Unë kam një besim të
pa mbarueshëm që nuk kam ato do jenë Jo, janë. Jo, ne kemi potencial, ë? Potencial, jo, flas për Alpet. Alpet shqiptare janë pjesa më e rëndësishme për mua e Shqipërisë. Sepse pjesa e Alpeve është lakmi për të gjithë. Në Sojza, fëmijë e mirë, për turistin që vjen me outdoor, që hyn dhe pa timbër dogane, pra pa futet klandestin Sojza nga Vuthaj. Ja, Vuthaj. Hyn dhe del andej ose Vuthaj është një tjetër mrekulli shqiptare. Unë kam qenë me Recep Qosen për të na treguar se është vend i tij. Ne kemi qenë që çojmë guidat për të çuar njerëzit në liçenin e liçenet e Ezerës. Është faciliteti më i madh. Në qoftë se ti nga Valbona për të shkuar në liçenet e Ezerës të duhen 8 orë. Kur kalon andej? 2 orë në pyll. Pra shiko çfarë faciliteti nga Vuthaj ti shkon në liçenet e Ezerës. Që të vi kjo ditë dhe të ndodhet në normalitet. Ne thjesht nuk do vim në për lokale, se kjo është ideja në Shqipëri. Okej, është bukur, do vete të hanë në një buk misër pule, ku diun çfarë fshati. Jo, ti do vesh të ecësh, ti do vesh ta njohësh, do vesh ta shijosh, do vesh të dobësohesh, janë burimet e Alipash Kucis, ke pjesa Vuthaj. Po, çam mrekullie. Janë te Ujvara është ai lokali bukur, te liçeni. I mrekullush. I mrekullushëm. Te Katarakti poshtë. Kam qenë aty, kam xhiruar. E di ku nuk kam qenë? Ndoshta pa besueshme në Tamar. Në Tamar. Prandaj, shive ku më shkoj dora në album. Se këtu e ti? Atëherë, pjesa që kam fotografuar nga fundi, nuk është se i përket pjesës lindore, dhe hyn ke pjesa perëndimore, por kam dashur të bëj miksazh, pra pjesa e Vermoshit. Ti nuk e qenë Tamar, pra tregon që ti s'pas ke qenë as në Vermosh, sepse Tamar është porta e parë. Nuk kam qenë. E lumit të Cemit, që do thotë, kur jemi në Hantotit, ti do kalosh leqet e Hotit, është ajo llogaraja e veriut, është fikse kur zbret llogaran, ti zbret në lumin e Cenit, pra humb lartësi shumë dhe je në shtratën e lumit dhe pastaj ngjit lumin për shkuar në Vermosh, është një pergë. Dhe Vermoshi pastaj është pjesa më për mua që duhet vizituar, se kjo quhet Velipoja e Vermoshit. Velipoja e Vermoshit. Ky është fundi i Shqipërisë, ky është Malizi, cepi i artës lart dhe ish kufiri politik i perandorisë osmane me pjesën slave, që quhet Mali Kulla e Mbretit. Pra është një zonë e jashtëzakonshme që kjo është trajtuar në dy, jam munduar ta trajtoj paktën këtë foton në dy, dhe në pranverë dhe në vjesht. Kjo është pa ujë, kjo është me ujë. Dhe pjesa pastaj e akomodimit, e kullave. Dhe e vjeshtës. Besoj ti e di shumë mirë që vjeshta për ne duhet promovojmë vjeshtën. Vjeshtën. Kjo është muaji jon është vjeshtë. Janë ato ngjyrat që nuk mbarojnë. Në Vjesht bëra emision në Thet dhe me njëherë më mori pash për vati dhe më tha më jep një adresë që të shkoj dhe bëri një nga ciklet më të bukura që i kam parë. Tani që jam mbas dashurisë për natyrën, më nisi dashuria për pikturën, tani dua patjetër të kem piktura në Vjesht. Alket Islami, je një prej atyreve që thua Shqipëria bëhet, që promovon idenë ri në Shqipëri, ri në shtëpi. Patjetër. Kam kohë dhe smurem, kur jam në smundje sipër tani se promovuam një vajzë fantastike, një vajzë në fluturim, është bërë mjeshtër, do ikë në Amerikë. Ti e përgatit, nxjerr një shqiponjë të re dhe megjithmonë është me talent, dhe Lorina e përshëndes biles dhe do ikin bashkë me burrin, do zgjedhin të jetojnë në Amerikë. Okej, zgjedhja atyre se unë tash e bëj edhe pak kështu si për jo shaka, po sinqerisht na vjen keq sepse mua më pëlqen që të jenë gjithë tu. Shqipëria ka nevojë për promovim dhe për njerëz që duhet që punojnë dhe që duhet të punojnë për turizmin. Ajo është ekonomia numër 1 që po vjen. Po vjen. Po ishte dhe atëherë po vinte. Mbamës si thonin ata aty që do vi se s'kishin shtretër ata, po tani janë gjithë full me njerëz në Ati. Merrin telefon thos kanë. Ku ka filluar tani të emancipimi? Kjo është grada më e lartë dhe e fundit. Ngrohja nëpër restorante, nëpër që ti kenë ambiente ngrohta. Dhe më bëri përshtypje kur shkova për promovimin në 24 dhjetor që bëra promovimin e parë në Valbon. Shkuam në një lokal, ishte një ngrohtë, s'kishte kom njeriu dhe i thash të lumtë. Bravo, e ke hapur pavarësisht. Bravo. Kjo është, sepse unë do them tani, shkoni ke filani se është i ngrohtë. Edhe kur s'ka njerëz.
të heqim dorë nga ajo që kur të shkom ti sot ai që ne ja se do të ngrofun dhomën. Quhet nder. Po ti e ke. Tani dua të më tregosh pak rrugës, se më thej që kam marrë edhe Gjonin me vete, dua të shoh pak sa është rritur Gjoni yt, që e mbaj mend të vogël në Gjonin e para 10 vjetësh në Valbon. Në Valbon. Po na pret poshtë tek rruga. Ke rruga, se kishte filluar ai të dilnin krahët, puplat në krah. Tani që kanë dalë puplat, po që do iki? Puplat në krah për fluturim. Jo tani që fluturon tamam, tani që që do iki? Ku t'iki ai? Po mos e apresim puplat, nuk ikën ai do jetë këtu. Do jetë këtu dhe ka marrë një rrugë që mua më pëlqen, domethënë. Ku ka prind që nuk është i lumtur, që fëmia të ndjeki atë që bën ti. T'i japësh pasionin, t'i japësh krahët, t'i japësh vullnetin dhe vullnet dhe pasion. Se arrin gjithë pastaj. Po sigurisht është fusha më e vështirë. Mos harrojmë turizmin që ne bëjmë, është një nga turizmet më të vështirë. Turizmi sportiv. Se po fusim dhe sportivin, se ne merremi shumë dhe me gara kombëtare dhe ndërkombëtare. Që të marrësh turist, t'i futesh në nivel sportiv është shumë e vështirë, se nuk i sjell për fan, i sjell për kompeticion. Ti sjellësh për kompeticion, do thotë që i ketë përhershëm. Kjo është sekreti i një gare. Se ti mund të vi njëri për fan, do thotë dua të shoh një herë thethin, sa lek bën guida, shkon edhe shef. Po të vi një huaj gjithmonë, se është një kampionat në Shqipëri me një emër brand, Korça Open Air, ose Gjirokastra Open Air, apo Albania Open, apo Llogarai Air Game, apo Albania Coast Trip, të gjitha këto janë brande që jam si jam unë, këto janë thekur dhe njerëzit vinë sepse duan të marrin çmim. Dhe të gjitha janë të futura në kalendaret e International Fight. Pra, po që të arrinim kjo, ishte e vështirë. Kaluam shumë peripeci, mërzitje, evente që nuk vinin njerëz, por vullnet pasion. S'ka që s'bëhet. Bëjmë një xhiro deri ke Gjoni? Shkojmë te Gjoni. Këtu edhe zhurma e helikopterit Farkës filloi të vi, se ishte shparë, gjithkohon. Sigur e bën me fjalë ata. Do bëjmë intervistën. Na lan. Tani po afrohen. Kemi gjetur vendin më të mirë për të xhiruar, nga të gjitha anët, është qetësi vetëm kur vjen në një makinë, edhe. Ua, Gjoni, sa bukur dukem të syzet e tua. Këtë të bën xhirimi jashtë, ka gjithmonë atmosferë dhe ka gjithmonë ngjarje. Dhe unë takova Gjonin sot mas 10 vjetësh dhe nuk më besoj që ky djalë i vogël që më solli Alketi në Valbon. Më gjatë se unë të Më gjatë se gjithë tani duhet ta shohim kështu Gjonin nga lart. Tani e pjesë e shqiptarëve të mrekullueshëm, tregon dhe ti Shqipërinë e mrekullueshme si babi. Është vërtet, Shqipëria është shumë e mrekullueshme. Jemi shumë e fatë që kemi këtë vend dhe më pëlqen shumë që të gjithë punën time dhe gjithë pasionin tim ta jap për Shqipërinë, edhe të ndihmoj që gjithë Shqipëria të shfaqet sa më bukur në sy të gjithëve. Po mirë, e vërtet është kjo që babi thotë se lë Gjonin t'i ke për asnjë në asnjë mënyrë apo nuk ka nevojë të mos më lëri babi, se unë jam vetë këtu edhe nuk e mendoj për asnjë moment që të largohem. Fakt gjithë jemi prekur nga njerëzit tan të afërt që të gjithë duan të ikin larg, shokët tanë apo dhe njerëzit me të cilët punojmë. Gjatë gjithë kohës ka ikje, të gjithë duan të ikin dhe mua më mërzit shumë kjo gjë në fakt. Edhe mua nuk më vjen mirë kur ata thonë që duan të ikim, sepse duhet të rrim gjithë këtu në Shqipëri. Pse të humbasin gjithë vlerat tona duke ikur jashtë. Ti në dimër si babi me follun e gjitha, apo në verë ke dhe aktivitete tjera? Si e ke ndarë kohën? Në verë fakt jam shumë i angazhuar me një qendër sportive që ne po bëjmë në Palaz, Sky Sport Center. Aty po ofrojmë për gjithë njerëzit gjithë sportet outdoor, që nga sportet e ujit deri te sportet e ajrit. Këtë vit do kemi edhe zhytje aty. Dhe gjithë fokusi im gjatë verës është atje, ndërsa për sa i përket pjesës tjetër të dimrit, jam më shumë i fokusuar te pjesa sportive e fluturimit. Stërvitem gjatë gjithë kohës për të marrë pjesë në gara, në disiplina të ndryshme dhe sigurisht ky është pasioni im dhe jam shumë i lumtur. Çaçuni ti. Çka kalendari? E këtë po thosha se ti dhe çka kalendari, unë çaçuni, se më kujtua një mikeshe përbashkët, Fjorda, që tani është në Vjenë, do na shikojnë nga Vjena në YouTube, edhe ajo flet gjithkohës
për Gjonin, ku se ke marrë, edhe atë? Edhe Fjorda vjen shumë shpesh me mua. Po edhe Fjorda është një për atyre që tregojnë Shqipërinë me ngjyra. Fjorda është ai që u harua një në rrugë. Ku e harua Fjordën? Duke se u harua në rrugë, e hodhën nga makina. Jo, s'është nga ato ajo që harohet. Jo, nuk është nga ato. Nuk është nga ato. Se Fjorda që e përshëndesim është një nga gjërat më të mira që unë kam parë. Vërtet? Shiko se e përshëndesim, lidhemi direkt tani në Vjen me Skype me Fjordën, ta Po që përshëndesim. më vjen keq që nuk është këtu këtë kohë. Vjen keq që s'është. Edhe ajo është. Na tregon Vjenën tani. Na tregon Vjenën. Kjo është e bukura e njerëzve që e duan Shqipërinë. Bëhen bashk. Ka çaj bashkon. Edhe mblidhen dhe tregojnë se ty të duket ndonjëherë sikur jam më kalon në një rrugë, ja ca drur, jam sikur çka ka, po varet me çfarë ngjyrash e tregon, me këto ngjyrat e syzeve të Gjonit, me këto batutat e Alketit, apo thua ja po kalon në një rrugë ku mund të shtyp një makinë. Ma që makine ku në shtyp në jemi bësi në kone më përpara ka qenë garnizoni, që më mend që dinin Tiranë për ka për ushtarët që ishin pa leje dhe ishte oficeri me ushtarët. Tani kemi një shqipojnë, fuqe, zi dhe Kombëtarja. Fuqe zi. Ushtarë zi që që ti e mbrojtur tani. Super mbrojtur. Nuk kam përveç se kënaqësi për të ecur dhe ja uroj që ta bëni, ta shijoni këtë petrela. Mua më duket se apo e kam gabimun. Atëherë ke qenë më statike ti. Po, janë një vend, e ngulesha në një karige, po lëviz tani, po tani. E mbaj mend atje që duhet rinim se gjithë në Të rështuar. drejt, gati, më duket e vetë sikur ishim studio brenda, në vetëm ndryqimi. Jo, lëvizim tani. Kurse ka lezet. Ka lezet. Po ti e bërë 10 vjet më e re. Wow! Le, shiko, do e mbyll këtu, se po më shijon shumë. Kjo është e vërtet. Kjo është edhe ke syzet e E Gjonit. Duke që e rinuar. Normal që e rinuar. Unë isha shumë e kënaqur sot që ndava me Alketin dhe me Gjonin, pak Shqipëri të mrekullueshme. Dhe vazhdoj ta them me gjithë kënaqësinë time që ata që e tregojnë Shqipërinë janë ata që e zhvillojnë Shqipërinë, sepse pa u treguar nuk ka histori. Na je i papar. Jo, mua më bëhet qefi që dhe unë dhe ju, edhe këta, Edhe këta. janë duke projektuar dhe duke bërë gjërat më të mira për vendin. Pra ne nuk marrejmë, nuk shterojmë që bëm këtë gjë dhe e thehend. Të Të gjitha. gjithë kemi hedhur një gur në këtë themel, në këtë mur të madh. Siç po edhim një gur këtu në Petrel, siç po edhim një gur për Shqipërinë. Shqipërinë që është vendi ynë dhe i fëmijëve tanë. Mirupafshim.